Jemi rikthyer kështu në studio, si gjithmonë çdo të diel në kuadër të rubrikës së sportit, do të kemi të ftuar nga një personazh, mirë po këtë herë është dikush pak më ndryshe. Bëhet fjalë për një prej vajzave prezantuese të sportit. Me mua është Kadrija Canulli. Kadrija, përshëndetje, mirë se erdha. Atje, përshëndetje, faleminderit shumë për ftesën fillimisht. Gjithmonë është kënaqësi kur kemi vajza që moderojnë sportin, që mirren me këtë pjesë, edhe pse kohëve të fundit kemi shumë vajza që moderojnë sportin, që janë gazetare të sportit, mirë po që janë më të pakta në numër krahasim me meshkujt. Po, realisht jemi një numër i vogël, po në fakt e kemi dëshmuar se nuk e kemi vetëm pamjen, po e kemi edhe informacionin e bartë me vete, kështu që edhe sidomos këto vajzat tona tash të Kosovës, tu e pas parasysh faktin që ne kemi filluar pak më vonë me krahasim të vajzat të Shqipërisë, po kemi arrit bajaget ta përfaqësojmë veten në mënyrën më të mirë të mundshme, besoj. Po, që tash jemi rrit edhe jemi bo ma shumë numër. Po, bajaget një numër i madhë, së muna me thonë që jemi të pak ta. Po, më këtë rrëm të rega fillimisht si je. Mirë. Apo lodhesh? E ku marrë vetëm prej ati intensitetit të lartë të punës që e kemi pas për gjatë mujit të kampionatit botror, ka qenë një mujë tepër intenziv, e din më ke qenë pjesë e ti edhe vetë, kështu që mirë është puna rutinore, kështu me emision ditor, është pak sa ngarkes për drisa e kia të përgjësin në baza ditore, për më kujdes normalisht për duken, informacionet, gjdo gjë, po rutinore, tash më imësuar. Ka që një prej muajve ndoshta që ka pas më shumë punë, mirë, po ka që një prej periudhave më të mira sa i përket kësaj pjese sporte, sepse ka qenë muaj më sfidos, por njëkohësisht edhe kemi kalu mirë, jemi kënaqë. Po, në fakt, shpesh-shpesh po mungon ajo rutina që e kemi kriju për gjatë ati mujit, sepse na bi kemi ndaj gjatë gjithë kohës bashk, edhe me kolegët, edhe me mësafer, po analista, edhe jemi kënaqë të i masë, po normalisht që ka qenë edhe një lodhje e papërshkrueshme, edhe përgjësi e madhe, sigurisht. Kadrija, si janë zakonisht vikendet për ty të djelat? Si i kalon? Së përdi me të regu kështu drejt. Drejt. Të pastru shpin. Jo, kryesisht vikendës shpesherë më bjene dhe me zavendësu të me thonat kolegin tjetër në sport i rëzën. Po, kryesisht të djelat, të shtunëve të djelat i kalojnë shpe, kështu të marrë me pun të shpis intenzivisht, nga njëherë edhe organizohëm me shoqni për me dalë diku jashtë vendit, kështu, po kryesisht në shtëpi. Po, edhe ndeshje ka më shumë zakonisht gjatë vikendit, është në ditë dielave, që ndoshta duhesh pak a shumë me ulë para televizorit, me i përcjellë, edhe që ndonjëherë në mbrëmjet, ashtu nuk e ko me gjithë, nuk gjenë ko edhe për me dalë, ndoshta shpesh në përmbrëmje. A jo, unë realisht në përmbrëmje dalë shumë rallë, tepër, nuk është se frekuentoj shumë këto jetën e natës, po shumicën e kohës e kaloj normal që me shoqni, po diku njash vendit ose na i Shqipri, ose dhe ma largë, në fakt nga ka penalizu mjaftë shumë edhe kjo pjesa liberalizimit të viza, pasi që shpesher po nga kufizan edhe për me leviz, po momentin që po i kemi për i shfrizojnë maksimum edhe kështu që në regull për jemi këtë pjesë. Pa. Kadrija, përveç sportit, sigurisht që ti ke pas edhe një jetë para sportit, një karjerë që ke zhvilluar, apo nga tregojnë paka shumë si lindi idea për me umarë jo vetëm e sport, por me ju hyrë kështu botës televizionit. Unë realisht kam qenë pjesë e disa projekteve televizive, kryesisht në radio-televizionin e Kosovës, kam qenë pjesë e shumë projekteve aty. Kam fillu qysh në vitin 2009, ku ka qenë edhe paraqitja ime e parë pra në televizion për krah shukit, atëherë kam qenë si asistente shukit, ka qenë një ndjenje pa përshkrueshme, një përgjësi, edhe ma ndjeje pas që po më pëlqen kjo pjesa e gazetarisë me umarë dhe normalisht që kom fillu edhe shkollën në këtë drejtim. Po, pastaj kam qenë pjesë dhe shumë projekte vëtjera, edhe në fushën e modës, e kom përfasu Kosovën edhe jashtë vendit në shumë kompeticionit të ndryshme. Edhe të bukurisë. Që asaj kohë, po, faktikisht asaj kohë nuk është që kemi pasë dhe rjetët sociale dhe me promovu punën tonë, si kurse sëtë që është mundësia hapër edhe normalisht që disa gjëra e në servume, i kite gatshme. E ne në atë kohë kemi pas sakrifica pak ma të mdoja, po mendoj që ka qenë një kohë që ka pas vlerën shumë atë madhe se sa sot. Është më e lehtë të deportohesh në gjitha këto
për arsye se kemi rrjetet sociale. Po, rrjetet sociale kanë bërë vetën, nuk diskutohet kjo pjesë, është shumë e lehtë, shumë e thjeshtë, po edhe kjo është punë kërkuese, kuptohet. Nuk është, duhet më najt gati se une po nisna prej vetës tam, momentin që jam ashtu pasive, nuk vazhdoj me postime, sane, fillan edhe audienca kështu me ra. Po me krahasu me kohën para prake që ka qenë normal që ka qenë tjetër kohë, mendoj që ka qenë një kohë me vlerë shumë, shumë atë madhe, pa. Edhe të kjo pjesë. Më herët edhe femrat janë paragjykuar sa i përket kësaj pjesë modelizmit, nëse kanë marrë pjesë në konkurse bukurie, në përgjithësi në për televizione. Po. E ke ndjenjë ndonjëherë ti këtë presion, këtë gjë? Po, faktikisht të paragjykuara vazhdojmë me qenë edhe tani, po besoj që se cila ka dëshmu vetë ndër vite, për punën edhe mënyrën e punës së saj, kështu që nuk mendoj që vlen kjo për gjitha. Paragjykimet nuk mundem i ik, ato është vetëm një mendim e secilit, e kështu që ne të vazhdojmë. Jo, ndoshta ka pas faza kur ka ndiku kjo pjesë, pak sa ashtu kom thonë, një mërzit me atë pjesën e kështu si person jam shumë ndjeshme, shumë emocionale. Por momentin kur e kom ditë në mënyrën qysh unë e bëj punën edhe qysh e realizoj, edhe atëherë jo më dikë renare me ata që ka unë e kom bo, edhe kom vazhdu tutje. Cili ka qenë momenti më i vështirë gjatë gjithë kësaj përvoje? Po flasim për pjesën e modelingut, kur e kom pas, normalisht ndosha ka qenë një periudhë, i kom pas vetëm 17 vjetë dhe me erdhë një ofertë për me shku në Turqi, edhe ma ndje kisha shumë vështirë me marrë atë vendim për më shkëput për një ko ashtu nga familja, se jem shumë e letë shumë me familjen dhe nuk e mendojsha, po me prendrit, vllaznit, kunatat, jam shumë e linë. Edhe pastaj e kum pas shumë vështirë për me marrë një vendim tillë dhe me shku me kalu ko pak ma gjatë atë. Edhe kum pas, ka qenë një ofertë jashtëzakonisht e mira sa kohë, po që më zhdasht me vendos të ri, ofertë prendrëve, apo të shkoj të vazhdoj karirën, kështu që ka qenë momentin, ndoshta ka qenë shumë rëndësi për mua aspektin e karirës, por prapë se prapë e kum pa diçka që mua m'flan shpirti më tepër edhe normalisht u kum familja. I kjo ndonjëherë pishman për diçka, për ndonjë ofertë që nuk e ke pranuar? Jo, nuk i kom rua pishmon, përderisa kom vazhdu këta si rjedhoje dhe ka një moment do shta dhe pas disa vitev që unë nuk i kom prit heq, momenti kur nga kompania GES jëmë përgjithur si brand ambasador, edhe kjo ka qenë ndo shta si shpërblim për gjitha ato vite që ja kom kushtu kësaj pjesë të modës, edhe për mu ka qenë diçka jashtëzakonshme që më ka ardha ashtu si dhuratë. Ba, po si lindi ideja me hy botës e sportit? Sportit ka ardhë krejt aksidentalisht. Spodi, më kam pëlqy shumë prezentuset sportit të Shqipëris, i kam edhe shoqe, shumicën prej tyre, edhe gjdo harë më kam pëlqy, po nuk është pëse kam qenj një fanse madhe e sportit e futbolit në veçanti. Por momentin kur i kom hyrë kësaj fushë, më ka pëlqy jashtëzakonisht edhe tani më jam shumë e lidhur për sportin edhe për futbollin në veçanti. Edhe nuk e kisha ndru me asë një pjesë tjetër. Po flas për momentin, se mbas një kohë, sigurisht pak është edhe kjo pjesa që sportit kufizan. Po. Nuk e di se ty sa të ka kufizu për derisa je edhe familjare, kështu, po unë mendoj që së është pak një përgjithësi pak mandryshe. Gjithmonë edhe kur bëhet fjalë për ditë pushimi, për vikende, kështu që asnjëherë nuk mundesh me llogaritë që duhesh me qenë gjithmonë e gatshme. Qësh kanë qenë fillimet e tua në këtë eksperiencë? Në fushën e sportit, kur kom shku fillimisht, edhe pse kisha përvojën e paraqitjeve televizive shumë vite më parë, por sporti për mu ka qenë diçka shumë, wow, shumë madhore. Edhe momentin kër e kom marë sinopsisin edhe e kom pa vetëm, por i kom pa emra, se shfar emra, unë e kom thona shumë e vete dhe u kona jo vëmandja, kom plat stafe, duga gjinit të më shiku, wow, ka ardhë dhe ta shte shumë që ka po bënë.
edhe mandej kur i kom pa unë ata emra dhe kom thonë, unë s'më mja dalë, kështu me vete kom thonë edhe kom thonë pse unë ka shumë kom marrë dhe me dëmtu vetën, se nuk e kom pa në ato momente atë shumë emocione që kom pas dhe nuk e kom pa vetën hiç të gatshme, edhe që moj me përfacu që vjen një moment do shta edhe përfacoj këtë pjesën e sportit në mënyrën më të mirë të mundshme, s'më me thonë po deri di kom po. Pa, cilat kanë qenë emrat e parë që t'ka ra me i ledzu? Emrat e parë besëm që asë në kumë kujto, se aqë të pështirë mu ka duke, sa që, po normalisht se kjo emisioni e mditor është, dëmë thënë, të gjitha informacionet nga sportet të ndryshme ndërkomtare, nuk është fokusi në veçanti për futbolin, por i kemi të gjitha formula një e gjithë shka gjithë të sporti, edhe normalisht që kjo e ka bo me qenë shumë matë fështirë fillimet e mija, po pas një kohë mendimin e kolegve të cilët të më kanë qëndru gjithë kohës ofër, edhe matë inatin pozitiv timen, edhe kom insistu që me perfekcionu normalisht këtë pjesë. Se ta, shkendo një emër që të vjen ashtu fështirë për me ledzu? Me thonë. Po, koraset e tila edhe sët, ama nuk dërzohëm. Sët, momentin kur të e kuptoj isha të thelbin kuptimi, nuk e kipa këpështirë. Këndo një moment si kletë shumë gjatë prezentimit të lojtarëve, të ekipeve? Une realisht kom pas mundësin edhe me realizu dhe shumë intervista me shumë futbolist kombëtarës Kosovës, por edhe jo vetëm. Në fakt, fillimi ka qenë i fështirë, si që ceka për dirisa ati nuk e din asë që ka ka bunë, dhe shta gjatë gjithë jetës. Prej fillimit, prej femiris, është ajo pak frika, sepse nuk i e gatshme ti që asë është në mënyren që shte e vendonë, por pas një kohë ka arë kështu shumë natërshëm gjithçka dhe jo e fështirë. Ka pas momente mjaftë si kleshme, si do mos në kampionatin evropian, pasi që ka qenë për herë të parë një pjesë, kam qenë në fakt pjesë e një formatit e tilë televiziv, për herë të parë dhe ka qenë një përgjësi dhe një frikë e papërshkrueshme. E si do mos dy aftë e para më kujtohet, wow, gjithë të ditë ka qene pa mundur, pa e bo ndo një gabim, shto, mi cilësu gabimet vogla normalisht, ose ndo një emër, apo diçka, po e kisha gjithë do herat frikën, se normal, kur të prejkë për hirtë parë diçka, është ajo frika në vete, mos po gaboj, që shpo dukem, që shpo më paragjikojnë tjertë, po ja kom dalë me shumë sukses, pësoj. Ka drejt, nuk është e ki bërë publike ndo njëherë jetën të ndë private, kështo. Mirë po, ke sigurisht një femre, si që beso që nuk kanë munguar komente, nga cimime, të kanë shkruar futbolistët ose sportistët në përgjësi. Në fakt, unë asë njëherë nuk e kom bo kështu jetën tem private, kom qef jeta private me mbetë edhe mu cilësu si e tilë. Po saj përket këtyre nga cmime, i marrë me shumë sportivitet, normalisht si gjithë femën tjetër kemi edhe një oferta nga cmime të ndryshme, ndërka saj përket këtyre lojtarve, me shumicën për e tyre, mu i me thonë që me 90% tyre kam raporte shumë të mira shoqërore, po e 10% që... Po e 10% që ma thua nuk flasë fare, kështo. Po, ku mundu dhe munduham gjithë herë që jetën profesionale ma atë personale mu së të angatroj asë njëherë, dhe nëse në jetë mendoj që me zgjedhë dikën, nuk e besaj që do t'jep ndo një VIP i ftyrë publike, po nuk i dijet jetës, po kështo e mendoj. Të shojmë, dani, që ka të cjellë fatë dhe zote. Po që të cilit loj kanë qenë nga cmimet? Ja, së mëjtë asë në detuaj. Ndë një të vogën, ndë një pjesë shkurt. E moja. Nuk pa ditë qëka tjetër. Nëse, me të janë njëse, ma së ndëjë, nëse e vazhdanë, mire, hongre. Po. Të kanë po nërvozë ndë njëherë këto nga cmime, të kanë shqetsuar? Jo, absolutisht jo, i marrë është me shumë sportivitet, është shumë normale me pas nga cmimet e tila, komplimentet e tila, normale se pjesa dërmuse tyre dojnë komplimente, jo vetëm futbolistat, po më përgjithsi kështu njerëzit, edhe normalisht shumicën edhe i vlerësoj, i marrë me sportivitet, edhe kjo. Nuk po du më të lëshu letë kështu të nga cmime, dhe që po më interesan me ditë, a vinë prej futbolistëve shqiptarë, të kombëtarës Kosovës, Superligës, apo ke edhe prej ligave të huja? Ja, ligave të huja.
Dar vedem, nuk janë tont. Se në tont, s'ka të bëjmë e nim. Asta ekipa nuk po dobe në zbulu, këse për cila me ekipe jo. Ja, ja, s'ko. Ne, se Katri nuk po të ngucim më shumë këtë aspekt. Ja, më shumë këtë pjesë ma tip. Ok, ne kemi përgjithër disa foto që kishim të ashtë me i komentu zbashku që kanë bëjnë me karjerën tënde dhe punën tënde në si prezentuese dhe gazetare dhe sportet. Kishim shku me foton e parë. Është kjo, Katri, e kjo foto në stadiumin Fadil Vokre. A, jo, në fakt. Jo, në falni. Kjo është në Cyre, kur kam qenë me komtare në Kosovës, edhe ka qenë edhe hira e parë, ku kom pas rasin të realizoj edhe një lidhje të drejt për drejt këto me televizionin ku jam aktualisht, edhe ka qenë një emocion me veti, edhe ka qenë një uthim për hirë parë që e kom bu me komtare në Kosovës, e për atë arsye dhe kom përgjithë këtë foto. Po besoj që ka qenë një prej momenteve më të mira, po, sepse raportimin nga stadiumi është një prej ngjarjeve dhe më emocionuese. Po, definitivisht ka qenë shumë një moment emocionus, po njëkohësisht ka qenë shumë një moment i mirë. I ndjek shpesh nëpër stadiume kombëtare në Kosovës? Në faktikisht jo dhe shpesh, për arsye sepse nuk e kemi ekskluzivitetin që ti transmitojmë lojt, edhe kjo ndosha na kufizon. Si tifoze, po, ndeshjet, po, ndeshjet, po, si tifoze, po. Po atë e këm pas rastin që edhe te komentoj, edhe kështu që ka qenë një moment i veçantë, besoj edhe emocionus. Ke komentuar ndeshjet e Kosovës? Kom komentuar momentin kër kanë qenë përgjatë përgaditjeve për ndeshjen që ka pas Kosova ndaj Zvicrës, edhe kjo ka qenë. E mendojnë vetë ndonjëherë si komentatore? Jo, asë njëherë. Jo, mjafton, jam prezentuese, mjafton. Nuk të rhej kjo pjesë? Jo, jam e presuar të kjo pjesë, shto që nuk kam pretendime tjera saj për këtë saj pjesë. Okej. Shkojmë e foton tjetër. Është një foton nga emisionit cilën ti e prezentar? Po, kjo është një foto, dhe më thënë, nga puna ime përdeqme në emisionin ditor të sportit, edhe kjo është arsua cilën e kom gjithë, që shikuesit kanë mundësi më mpakshën në baza ditore. Kjo është. Sa është e fështirë? E para që të punën time në baza ditore. Nuk është as pak e letë, e pas për parasysh edhe përgjësin që kemi ndaj publikot, normalisht mënyra e veshjes, paraqitja e çdo gjë tjetër, është por e menaxhueshme në fund fundit. Pa. Kemi edhe një foto tjetër, është fotoja e fundit që kishim dashur me komentu së bashku. Edhe këto është në një moment kur kam qenë në Lugano të Zvicrës, ka qenë, këtu jenë pjesë e brendit GES, edhe kemi qenë bashkarish edhe me kreatorin Paul Marciano, ku kum pas mundësin edhe aty të realizoj shumë fotosesione me fotograf të ndryshëm, pra, ga gjithë bota. Ne kemi pa që e foto shumë bukra që ke realizu. Mirë falinderit. Edhe me modelet, ka qenë një moment i jashtëzakonshëm për mu definitivisht. Edhe kom pas prap me vizitu, shpesherëm ka kufizu kje pjesa liberalizimit të vizem, në kom pas mundësi me uthu edhe mi realizu projektet në bas marveshës që i kemi. Po, fatë mirësisht, kom pas edhe bashkëpunëtorët mirë që kemi arrit mi realizu dhe redikon, mi ofru atyne punës të atyre. Por, ndërsa tani kom pas prap me qenë atje për disa projektet e tjera, po ishim pikrish në mujin e kampionatit botërore dhe kështu që normalisht që puna në televizion është primare për mu, kjo është vetëm sekundare dhe ko pas kohë kur ka mundësi i realizohme gjitha ato projekte, fotografit e videot. Sa është pështirë me gjithë kohë për të dy pjesët? Nuk është as pak e letë. Nëse normalisht që mundesh me zgjedhë dhe pjesën e letë, ku veç mi buhajt, unë e kam qef mi ju kushtu maksimum, që me dalë të amam puna e mire dhe nuk është e letë, por në fund të fundit është të menaxhueshme. A ke menduar ndo një projekt tjetër jashtë televizionit, ndo një projekt ma fa gjatë, sa i përket modelingut? Jo, në fakt nuk e mendoj fara atë pjesë, me gjesin vazhdoj me qenë, nuk e kom kontratën edhe nuk është kontratë që të kufizën, është kontratë e përgjithshme kështu që edhe në vazhdimësi edhe përgjatë gjithë jetës, do të thëtë e kom këtë bashkunim, por ndërsa saj përket televizionit jam e plusuar me këtë pjesë edhe nuk e mendoj diçka tjetër. Ndoshta në televizion mendoj që mu murit, mu zhvillu ma ti, por jo në pjesë të tjera. Mentalisht jëmë rahat kështu edhe nuk kam
shumë dëshirë me bo shumë levizja. Kadria, ndalemi pak edhe tek pjesa e familjes, sepse edhe the në fillim të emisionit që je shumë e lidhur me ta, ke një familje të madhe. Po, këm një pambesa, po nuk kam pas foto ku i këm gjithë kështu së bashku për me gjithë, po pa diskutim, ata e kam vlerë më të madhe se gjitha këto punës tam që ka i ceka pak më herët. Si është lidhja me familjen në raportive, kë je lidhur më shumë? Faktikisht e peti që edhe me vlaun jam shumë e lidhura dhe ajo është bashkëpunëtori më i mirë, më i me thonë të gjitha videot që mi realizohen e gjithë qka kështu, sa i përket punës tam. Sa mirë me pas një person familje që ta lecon punën e fotove, video? Po, definitivisht po, edhe kom kritikusin edhe komentusin matë madhen. Jo, nuk bën kjo me vesh, jo. Edhe momentin kër vjen kër i realizohen videot, ajo... Jo, unë e bëj shpejt, këm qef edhe me kry punën shpejt. Ta ka përgjithë sot veshin? Po, kisha në plan me vesh diçka tjetër, po moment fundit a jo, kjo ma shumë për të shkon. Sa të shumë për qen. Edhe ma ndi, kjo pjesa shumë e letë, kur të ki dikon për kra, e si dëmos familjen. Edhe familja ime më ka përkra në gjdo sfit, në gjdo gjë që unë e kom pas një jetë. E kom përkrahin edhe krahin tim të djath. Po, kush është pika jote më e dobët në familje? Është një pjem Alimani, kam edhe tjertë fmi, edhe së fundi Helena, mbesa ime që është me vogla, i veçojnë dështë akte dëmë ma tepër për familjes, po nuk moj asë një herë më ndodë. Gjithë janë shumë dashër për mu, shumë të mirë edhe shumë i dua. Gjenë ko për një pa dhe mbesat? Po, pa tjetër, vikendëm. Po, definitivisht, kërë në marrë rrugën me shku të lodrat, zdoare kërë te me thëmë, kjo kja hira fundet. Edhe, është një për pjesën më të mira, sepse kërë isha është të arë këtu, mirë po është edhe pjesën më e ljallshme. Po, mirë është edhe shumë e ljallshme. Jo, definitivisht është shumë e ljallshme, ama me shumë knatësie bëj. Kadria, nuk kisha dosh më të marrë ko me qënë se dhe je pjesë e televizione dhe besoj që ke shumë punë gjatë ditës për të bërë edhe pse sot është ditë e djelë mirë, po nuk mundem në fakt me mungu, mos me i po ndeshtet edhe rezultate sepse e kemi duhet të mi komentu. Po, dhe fakti kështë sonë të jam pjesë e emisioni dueli sportiv, po shti me emisione kështu që pak ma bon e kemi po mirë. Edhe ne kemi pas favoritin. A, cili ma i mirë, pra? Favoritin. Po për ti. Mirë. Nuk diskutohet. Pak a i gara, sepse dy mediumet ku ne punojmë, gjithmonë sigurohemi që me bo maksimumin edhe me dalë. Po, normalisht. Krejt që akore në si më fund është me pas sukses. Edhe kemi bashkëpunim të mirë pa dyshim me gjithë kolegët nga gjithë televizionet e tjera. Pa dyshim për atë arsye jemi edhe këto. Po, ja kemi këty një nga tjetërës favorin. Kadrije, falim dirit shumë, ishte knacimet pasën të në studia. Kadrije, falim dirit shumë për këtë intervjistë dhe vërtet ishte shumë knacije ma dhe që indova këto eksperienca së bashku. Falim dirit. Falim dirit shumë.